0, 1. Czyli tepi. I jeden token. Już tu ich te. Przyktumy. A tylko biela, po tylko wiem. A tylko je kap. Zero, zero, nie. Kuśka, kurze, bo pary wietrze, bo bym szkur. Jak nie pracę, one by ona nie pich. Wietrze, nie? Ty nisz. Jeden. Jem salaksa mój. Czyli taka jem salaksa. A trzofim ty się na buch. Oh, you're a bird, isn't it? Huh? Lam sa to yun. Si Kadermer. Si Futum na vas tumigil. Papoy Futum. Nish plava yoy Futum. No, ja sam yun. Po shumë ishin bërë, që kanë bërë, dje? Ku t'jon që kanë bërë? Unë një pjatë të mra vetëm në dërë, në dërë dhe vonë, një pjatë gjellë. Së di që kanë bërë, që kanë hëmbërë këta? Së bërë laf me bërë pjatë në dërë dhe kërë. Si? Zbat, laf me e bërë kush pjatë në vetë gjithë se cili që bënë. E disi isha tje ku ka në pjatë të kjibë? Kuptan, se ndark një pjatë gjithë se kush ha vetën, të pakëtën një këshumë, një fënë. Unë kam që në parë ku kam gjithë që kam thënë, mësë një pjatë pa larë. Dhe unë tje kur hëngra shumë vanë, që shumë vanë ku kam hëngërë. A tu ishi një malë me pjata. Që dhe kur e shplava, nuk dje ku shplaja e ndyrë në pjata, se e shplava e ndyrë në A shu e qëtonë, kur i gjep plantë. I jetë gjitha nga lavamani dhe i shplaj një për një. Lajve lavamanin, mirë nga ndyra, dhe filloj i shplaj ndyrat një për një mojtë për volumë. Nga duhet një legendë, se zbëm për të... Milan Nuj, su ti. Jo, e inë, s'ka problemë. Po të pjena të i futë një legendë. A, këto pëzatët. Pirumë natë, pirumë ndërë, s'pa. Në gjerë delin ndyra, po... Unë futa kretë nga vastovilje, që Do mos pirunët edhe lukët. Po pirunët i kamë meraka koma. Se pirunët kam ato, që ngecim brënda. Bibi që... Mak qak. Gjirë këtë gjitha tre dhe këtu. Gjesi ishte... Digo, ultima sigareta partiamo, facciamo qualche tiro, mund të luaj dhe unë me kosha. Ua, po ti qënë ke... Ua, qa koshi që bëke ti, ore. I bëtë gjitha nga këtu. Po ku ke unë burti me tëmë? Bëtë gjitha, bëtë gjitha. Po, shumë erët, no. E di dhe, a shumë erët, në një. Sa do t'jetë ura s'tash? Ajo, disa bërë... Nga të rejgjutje e gemi. A e një, se kemë njështë, po, do t'më tëmë. Ne për dhe, po. Për shkur. Sa do t'jetë ura, një avje? Se di, unë e brallëgaj me malin e gongut, të thamë, gongu bjo nga rashtat. Sa zatë gongu, sërra dhe gongu kur mbaroj, një dy orë e bëm në garim, mund t'i shumë jera nëndë, mund t'i më quarë nëndë gjusë, mund t'i më quarë në pak. Ka dërca, e përra në gongja. A bëllo. Ora do të një një Së di? Nga të rëgjutje. Ndo shta, po dhe shikëm djelen dhe e kuptojmë. I bëjmë gjitha nga këtu. Krushka, jos po ulem se po ula, zala nuk bëhet më kështu. Nuk kam ta pikë të fundit, jem aktive tar, tak, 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 tak. Të bica kosha. Kush bëj pare 10? Qa banë? Qa kje, qa të banë? Dhe lusht djetëse? Kari të dobet. Po luam u vdes për këto, gjithë mund për i kosha. Kush bëj pari djeta, qështu i qik me mbrava? Si djeta, në të shkuptim. Dhe gjush 3 herë. E, po bëj bëjtë 3 janë. Po i bëjtë 3, merë 3 pikë. Kush kapi pari djetëshën? Po djetëshën si 10 pikë, 10 kosha. Një i kam bërë unë. Jo, me të fillon. A ta një fillon. E i zeron me ato, qënë në stërvitja, oke. Një pitë. Tëri që qikë se si ku shkove qikë. Kallali. I bëj, i bëj zëmbra e mërë këto. Ja e di a i se kam luajtur ma tonë. Edhe natën. Dhe të regon parketi, parketi kathë. Për dëpsine. Super koshu. Super koshu. Një një rjetën. Ska gjose dhe rëmullohë. Një, një, një. Gjuhet.
1-0. E të lartë. I bëna i më, i kja qarë gjitha të e. U shi gjata i vetë. Unë e kam? Më shave mu. Ja dum, shabadi da bada, shabadi da da da, shabadi da da da. Unë prapë në shetë për. E qava. Si unë nga to. Kam hedha si herë për. Ma, që ke preka. Tirin, ja, që kam për? Shtyllat që kanë ngele aty janë fix për të bëhatë rrjetën volejbolit. Atje topi i madh. Mjaftin gjithë një dy trarë. Topi i madh, rënë lartë në Taracë, një natë kur Albano dhe unë këlluanim Albano. Po mirë, është e thjeshtë. Ua, rejnë, ato që më kejkosha, po ku pas të unë bujë djallë. A doni të bëjmë atë rrjetën?